mënyrë që të ridizajnohet kjo qeveria ardhshme, koalicioni i ardhshëm zgjedhor. Pse për ju është, që më thonë, është që ka që i vlefshëm posti i presidentit, e nuk është i vlefshëm për shembull 4 ministri dhe posti i zëvendës kryeministit parë edhe Nikos Shprap, kjo oferta tjetër për shkak se që ka qenë për postin e kryetarit kuvendit. Sepse para disa javë zoti Kurti ka thonë nuk flas për qeveri. E ka përjashtu bashkëqeverisjen. Është përjashtu nga ai personalisht, është përjashtu. Ka mund, kur e ka ndërtuar qeverin, ka mund me thirrë letë me thonë hajde po bëjmë marrëveshje për qeverisje edhe në kontribut për zgjedhjen e presidentit. Ky ka qenë pritja logjikshme. Ai ka përjashtu bashkëqeverisje për çështjet e presidentit. Deri në fos. Tani në fund, sot është bë oferta për bashkëqeverisje në këmbëm të zgjedhjes së presidentit. A është oferta keqe apo është ju nuk i besoni zotit Kurti? E paqëndrueshme. Për shkak se ja u bën zoti Kurti, për shkak se 4 ministri për dikë që i ka 13% dhe zëvendës kryeministri nuk duket pak. Pra nuk i besoni Kurtit apo thjesht nuk doni me bë koalicion me lëvizjen vetëvendosje? Nuk kemi hyrë këto takime dhe këtë lloj bashkëpunimi për me orë pjesë në qeverisje. Kjo është përrejnda kërësore parimore. Po edhe ta presidentin nuk ish mujt me pretendu që një parti opozitore. Edhe sikur president të tishtë dikush ose ju ose zoti Abdi Gjiku, pra në një marrëveshje me Kurtin, për shkak se në fund ai do të duhej edhe t'ja siguronte juve edhe 15 nënshkrime për me kandidu. E lemo që do të duhej t'ja siguronte vota tjera për mu zgjedh pastaj president, do të ishte një bashkëpunim me zotin Kurti. Pra pse i besoni tek presidenti dhe nuk i besoni tek qeveria? Nuk ka çështje e besimit në bashkëqeverisje tash. Është çështje parimore, ne angazhimin e kemi bërë me i dhënë vendit president Republikës. Ky ka qenë ftesa, kjo është përgjegjja jonë. Dhe mos arritja një marrëveshje për president eliminon mundësinë që me pas bashkëpunim për sektor tjerë, sepse pushteti real në Kosovë ndahet mes legjislativit, kuvendit, që demokracia parlamentare, ne jemi ligjvënës. Ne zgjedhim edhe presidentin, edhe qeverinë, edhe gjykatësit, edhe gjithçka, edhe organet e pavarura. Mes legjislativit, qeverisjes, këto pushteti edhe gjyqësorit, sundimit ligjit, institucioneve të gjyqësorit. Presidenti përfaqësuesi më i lartë i qytetarëve të Republikës, i cili garanton funksionimin e shtetit. Kur e kuptuat që zoti Kurti insiston që ta ketë postin e presidentit? Edhe për kë e don këtë post të presidentit? Edhe në takimin paraprak kur është ofruar çështja e kryetarit të kuvendit. Edhe sot çështja e pjesëmarrjes në qeverisje, sepse edhe kombinimi natyrshëm, edhe kjo lloj oferte që talon lënë mund, dhe më mund ta zgjedhë presidentin tim. E kënë dënë presidentaj? Ai ka nominum dy emra i ka të nominum. Ka fillu me zgjedhje, ka dy emra. Edhe në herën e parë dhe herën e dytë, praktikisht synimi, ajo që unë kam thënë vazhdimisht që zoti Kurti i ndron metodat për jo qëllimin. Edhe politika një hap para dy mbrapa, edhe këto po shihet që po hyna na me fol për president, po bëjmë një hap para, po tregojmë vullnet mirë, edhe bashkëpunim në ndërtimin e procesit për president, kur vjen puna me arrit një marrëveshje, bon dy hapa mbrapa sepse bëhet oferta për kuvend dhe tani oferta për qeverisje. Nuk jemi lakmiqar politik. Kjo është rezultati zgjedhor, kjo është. Si një lakmiqar, po si një asojë që. Pra, LDK-ja, mas zgjedhjeve të 9 shkurtit, s'pranojmë i dhon opozitës një shans për qeveri. Nuk pranojmë me hynë me vetëvendosje në korrekt e vitit kalum. Tash, nuk pranojmë sërish me hynë në qeveri duke insistuar në presidencë. Pra, me gjithat ju garoni për me marrë pushtet. Pushtetin, keni pas mundësi me marrë, ju dallimi mes partive politike dhe OEQ është, pikërisht se marrin pjesë në pushtet. Pra, ju si një OEQ. Ose, në fakt, në ato se çfarë po shohim sot për LDK-s është të paktën minimalisht që ne nuk po i dim, nuk po kuptojmë në ato që po thoni, cilat janë qëllimet e vërteta të juja, pra, cilat qëllimi i vërtet me shku në takim me Kurtin, me majt disa takime rresht, edhe në fund me zvolu që Kurti s'po don m'ia dhon presidentin. Ta keni mujt me kuptu që është ditën e parë, po besoj. Që është takimin e parë. Ne nuk i kemi paragjykuar takimet, sepse ajo që e përmend nga 9 shkurt i vitit kalum, në 28 dhjetorin e vitit kalum.
Edhe tash në një situatë që gjendemi të dalloj LDK-ja, mas në shkurtit ka pasën sjellje me besem tjetër, sepse ka dash me përmbajt vullnetit të votuesve dhe premtimit publik që ka po votuesve. Mungesa pragmatizmit, vitin e kalum ne kemi lexu si pjesë të angazhimit politik. Kemi lexu drejt besoj, edhe tani jemi rikthy dhe kemi bashkëpunu. Por nuk mundet që edhe për atë sjellje politike, mas në shkurtit, edhe kësaj mas 28 dhjetorit LDK-ja gjithmonë me qenë target politik për me realizu një qëllim politik që zoti Kurti ka kontrollin mbi institucione. Nuk po du me përmend terma tjerë që ju mbo këtu tash pjesë e trendit kulturave politike që i kemi në Kosovë, po mas leti dhe mas buti me thonë synimin që ka në kontrollin ndaj institucionit. Sepse avarit institucionale që ne i kemi sot në administratë, për shkak të qeverisjes, në agendën e legislativit, pra për shkak të administratës, që vjen si pasojë, me ndikime, edhe me këto probleme që i ka instalu vetë vendosë si parti e parë. Kur gjë tjetër nuk është të ndodhë, pos mbyllja një qarku politik në cilën ne po sillemi në krizë politike të menaxhuar nga ai që e shkakton. LDK-ja po do me bëtë qartë që ne jemi me dhënë vendit president, ne jemi me ofru tonë. Kur po themi ne jemi të gatshëm me bashkëpunu, me bo marrëveshje, po 81 vota nuk janë të mjaftueshme, po 80 vota duhen me zgjedh presidentin. E mira kish me qenë 100 vota me zgjedh presidentin, se maksimumi i ulsave në kuvend me zgjedh presidentin. Po realiteti politik është ky. Nëse mundemi me 80 vota me zgjedh presidentin, ne jemi të gatshëm me bo marrëveshje me zgjedh presidentin. Por jo me realizu qëllime dhe synimet kontrollit institucional një partije dhe të një individi, një lideri qoftaj, edhe ma i besueshëm Kosovë. Nëse nuk është dëshmu këto 3 vitet e fundit që një lider dhe një parti është i pamjaftueshëm me menaxhu agenda zhvillimore në Kosovë, as kjo situatë nuk e dëshmon më shumë. Pavarësisht sa aki mbështetjen, aki 41%, aki 49%, aki 51%, edhe 55% nesër, je i pamjaftueshëm vetë me zhvillu agendë politike në Kosovë. Sepse prap ka me ndodhë diçka që të mund shkurt politikisht. Me mrej këto qëllime. Tani kretë kjo konstruktivitet joni politik. Gatishmëri për e mu taku. Pragmatizmin politik. Nuk e kemi pas letë. Më të regu shumë pragmatik në takime. Sepse ju e thatë. Nëse peshe lexoni qëllimin drejt. E qëllimi është me i dhonë vendit president partijak. Dhe jo ma larkë se në kryetarin e partisë. Të parë. Çdo lloj respektin a mundemi me tregu për Glauk Konjufçën se jam një përveçëm, është zavend kryeministër edhe ministri i jashtëm i zgjedhëm para disa jave nga zoti Kurti. I propozuam dhe i zgjedhëm kuvend. Apo nëse është ky qëllimi, atëherë moje qëllimin, dhe të rego qartë, nuk diskutohet çështja e presidentit, sepse kjo është çështje që unë e kam e vendos, mund diskutojmë për çështje tjera. Mandej ne vlerësojmë a mundemi... Pra këto në fillim nuk jo ka thonë. Jo, në asnjë mënyrë. A ka po semna... Nëse mundet më lëviz kryetarja e kuvendit. E cilat ministri ka qenë i gatshëm zoti Kurti mi ia dhon LDK-s? Nuk është diskutu, sepse LDK nuk ka pranuar me diskutu për çështjet të vetëm si numër, nuk u diskutu edhe me emrat e ministrit. Tjetër çka është oferta që zoti Kurti ka mundon zavend kryeministri im, 4 ministra Zavenci im me ministra të tij që do të më propozu LDK-ja. Është çështje që ai e ka formulu, e ka ofertu, por LDK-ja nuk mundet me ra në atë pozitë politike ku pranon kur flitet për president, po flasim për president. A besoni që pra LDK-s rezultati 28 dhjetorit, natyrisht, pra për LDK-n ishte rezultat tepër i keq, pra gati shokues për shkak se u duk që mendon shkurt LDK-ja disi filloi ringritjen e saj, këndelljen e saj, kurse 28 dhjetori e ktheu sërish pak a shumë tek rezultati i 2 ministenitës. Por LDK-s dhe këtë opozitës ju hap një shteg me momentin kur zonja Vjosa Osmani ndodhi qarja me saj edhe zotit Kurti. A beson që është dëmtu kjo mundësi, pra ky shans i LDK-s me Vjosa Osmanin, me qenë se LDK-ja përkundër që tashmë ju kriju një situatë e re politike, ishte
shumë konstruktive në raport me vetëvendosin deri sot ku kuptoj qëllimin e vërtet të zotit Kurti, që ka qenë qëllimi që kena kuptu fakt prej 28 dhjetorit, paka shumë një 2-3 ditë mrapa, kur e dha një intervist të famshme në Kosova Press, edhe të regoj se qa u ka dënë. Që i përmendi zgjedhjet, pra ende pa u numru votat, ku u dije që i ka fitu 51.1%, 51% të votave, pra u kuptu që a i përdojnë zgjedhje. Në fakt, a keni dëmtu, në fakt, a u dëmtu afërsia juj me një shansë që kishit me Vjosa Osmani, pra për me kriju një mobilizim të votues të juj përballë Albin Kurtit në këtë rast. Kjo nuk ka të bëjë me këtë proces politik, sepse zgjedhja 28 dhjetorit për herë të parë Kosovën e kanë vendosur në historikun e ri si zgjedhje të pa implementueshme. Ne kemi hyrë me 9 shkurt, kemi marrë zgjedhje dhe jemi rikthyer me 28 dhjetor sepse nuk kanë implementuar zgjedhjet për qeverisje. Kuvendi është dështu për qeverisje, por me 28 dhjetor edhe data, edhe koha, edhe procesi është ndërtu në parimin Vjosa presidentën mandatën e dytë Albin Kurti në kabinetin 3. Kurti 3. Kjo ka qenë fryma edhe është ndërtu ky proces. Edhe është hyrë këtë proces, edhe është dalë nga ky proces kështu. Okej. Dallime që ka ndodhur, pasi që zonja Vjosa Osmani nuk është nominu dhe është bo qartë që nuk është kandidate e shumicës politike, me apo pa arsye kanë shpërthy këto dallimet në publik. Por nuk umri, sepse nëse është parandalu një kandidaturë e zonjës Vjosa Osmani në mandatin e dytë, ka mund me o dal ish për lam politikisht, vetëm nëse ka qenë emni konsensual i arritun. Nëse është nuk umri emni konsensual në mes të partive kryesore politike shqiptare. Atëherë, dështimi Vjosa Osmanit praktikisht është paracaktuar para 28 dhjetorit. Nuk ka qenë në asnjë lloj plani mu nominu nga shumica, pavarësisht rezultatit. Por pse po garon me to, pra?